Erion Braçë, doktor Sali Berisha, çfarë ju bën kaq të sigurt në fitore, kur dihet që bashkiti kanë arkat bosh dhe janë dhe me kredi? E vërteta është se një seri bashkish janë që tërësisht të falimentuara. Por nuk mundet kur një njeri të qënoj dur kryq para të keqes. Kur shef të keqen me sy, detyra më kryesore është ta ndalosh atë. Dhe aty ku e ndalon të keqen, lind shpresa, lind mundësia, vin të gjitha së bashku. Ka qenë viti 92. Gjithsejt, arka e shtetit kishte 4 milion dolar. 80% e qytetarëve ishin në papunë, sipas dekretit të 80%, pra mirin 80% të rrogës pa u paraqitur. Por reformat dhe guximi për të ndërmarrë ato bën të mundur që çdo vit të ardhurat të dyfishohen. Unë mund të them ju, zotë Erion, se qeveria arshpës do nërtoj kur rrugë me 24 milion euro kilometrin, po do nërtoj rrugë me 2 milion, me 1 milion, me 3 milion euro kilometrin. Qeveria arshme nuk do nërtoj shkolla me 6 milion euro, po do nërtoj shkolla me 700 mil euro. Qeveria arshme, kryeministri arshëm, nuk do lejojë vetës kur të shpenzoj 22 milion euro ultime me avion me dhomë gjumi, të ble vazo, druri në borë, 4 milion euro, të ble vetura luksoze, të blinduara, stërblinduara, të dyja së bashku mbi 1 milion euro. Nuk do lejë kur që ministrat të ullën dreka e darka si kryeministri me 10.000 euro darken, apo tjetra të udhtoj për në Peshkopi 15 rrugë me helikopter 15.000 euro rruga. Pra, vështërsit janë reale, por shumë më të mëdha janë mundësit në qofë se vendosim ligjin, vendosim transparencen, vendosim interesin e qytetarit, interesat e tij në epiqendër të qeverisjes, objektiv të qeverisjes.